Njëri ndër figurat qendrore të ushtrisë lirimtare të Kosovës ishte Zahir Pajaziti. Ai u shqua për guxim, vizionaritet politik dhe strategji luftarake. Kush ishte Zahir Pajaziti? Ai u lind me 1 nëntor 1962 në Galap të Besianës. Shkollimin fillore mbaroi në vendlinje, kurse atë të mesëm në Besian. Ishte student i Fakultetit Filologjik, dega e gjuhës dhe letërsisë angleze, por për shkak të angazhimit në veprimtarinë detare nuk arriti ta mbarojë. Zahiri si i ri e veçmas prej vitit 1991 mori pjesë në mënyrë aktive në organizimin e rezistencës armatosur kundër forcave policore ushtarake serbe, veçmas në treven e Lapit e Dgollakut, por edhe në rajonet të tjera të Kosovës. Bashkëluftëtarët e komandant Zahir Pajazitit rrëfejnë për periudhat më të rëndësishme të veprimtarisë të tij kombëtare. Zahir Pajaziti është një ndër figurat më eminente të historisë së re të popullit shqiptar dhe rrjedhimisht të ushtrisë lirimtare të Kosovës, i cili me jetën dhe veprën e tij bëri që ushtria lirimtare e Kosovës të ketë impuls më të lartë, të ketë arritje më të lartë, të ketë gatishmërimet e lartë, dhe sidomos në zonën e Llapit të Dgollakut, nga ai lindi dhe ku ai i formoi dhe i vuri në lëvizje njësitë të para të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Figura Zahir është një figurë komplekse e ndërtuar me të gjitha parimet ose me të gjitha tipat që duhet të ketë një figurë e herojt, me një trimëri të rrallë, me një mençuri të mbretë dhe mbi të gjithash me një vizion drejt organizimit të luftës si metode vetme për të shëruar nga Serbia. Kjo është objekti ku janë moj takimet me shok njëkosisht edhe me Zahir. Takimet kanë pas qëllimin që të formohet një grup ushtarak, një ndër ta që është më herët ka qenë Zahir Pajaziti. Takimet kryesisht janë mbajtur në çështje ushtarake. Periudha ka qenë viti 90, ku diskutime me Zahirin si dallum për aktivitetet kulturore sportive, kemi vendosë të formojmë grupin ilegal në çështje ushtarake. Zahiri bashkë me Ilir Kunushevcin, Avnia Jetin, Shaip Hazirin, Nazmi Zukën e shok të tjerë nga mbarë Kosova, kishte kaluar ilegalisht në Shqipëri për të stërvitur, për të fituar shkatësit e dura ushtarake për sulme frontale kundër forcave policore e ushtarake sërbe. Në Shqipëri me Zahirin kam qenë në vitin 1994, ku për herë pore u takua me të, më në rrugën për Shqipëri. Ka qenë 24 djetur dimën i shtirë, atje u taku me disa shokë dëmonë për qështje organizative dëmonë rrëth ushtrisë lirimtare të Kosovës. Kam qenë edhe disa herë tjera me Zahirin. Ka qenë një njëri shumë i vendosur, ku gjithë shka dëmonë i merë kesenet edhe i prejke vendimet për të kryer punë. Zahir Pajazitin e njohëm gjatë ushtrimeve ushtarake në Shqipëri. Personaliteti i tij ishte një adhëtar i cili nuk kushtonte asgjë për lirinë e vendit tonë. Atje ai u ka lehtë me njohuri të gjëra nga arti ushtarak i luftës. Ishte i bindur se vetëm me bashkimin e forcave të luftës mund të realizohet fitoria e popullit tonë. Ka qenë një vizionar i cili ka qenë i bindur në filozofinë e vetë politike, në filozofinë e një klase tre politike që po krijojnë Kosovë në ato vite, i bindur dhe i vendosur, dhe vendosmëria e tij ka qenë një vendosmëri e argumentuar me argumente politike, një vendosmëri e logjikshme, se është vetëm një rrugë për ta çliruar Kosovën dhe për ta bërë Kosovën shtet, ajo është rruga e luftës armatosur. Zahiri për shkak të thjeshtësisë,
karakterit, natyres, ndjenjes së miqësisë, personalitetit dhe veçorive të tij. Ishte një nga ata njerëz të cilët i bën secilit të dashur, që nga çasti i parë, para se njeriu të arrinte të njëjë karakteristika tjera me të cilat shuaj. Zahiri është një ndër vigajt më të mëdhenj të historisë kombëtare. Të rrallë janë personalitetet që një historia, të cilët me azell arrinë të bëjnë ringjalljen e frymës kombëtare, që me forca as të vogla marrin guxim të fillojnë luftën kundër një armiku as të madh. Shtëpia e Sabit Zeinullahut, e babait Hakim Zeinullahut në Gurash, ish Ladovs të Besianës, ishte baza e pare ushtërisë qelimtare të Kosovës në rajonin e Llapit. Në odën e familjes Zeinullahut takohej Zahiri dhe antarët e tjerë të shtabit të nën zonës së Llapit për të marrë vendime të rëndësishme për sulmet armatosura ndaj forcave policore sërbe. Po unë kum marrë vesh që ata janë të punu diçka me vrasjen e Hasan Ramadanit, por konkretisht nuk kum ditë çka janë të bu, derisa të marrë son më ushtru e më qitë ljove, i kum hasën në automatat, në pushtet t'yne, në armatimin t'yne. Edhe ma vënë të një kure panët që unë izbulova që kanë të bu, me i nërë prej atë rrugës se shfija që i nërë kërkosh kërkonin, por kur kishën takime, më theke Hakivi babë më sajtë, se kështonë të nëtë, se kështë po vjo marë, se ka t'yne shokëve prej zethër, a jenë gra, a jenë burë, pëse vjo marë atyne për me, edhe në qartu që nuk më leshin me hi, me nëjtë me ta, me i bëzbulu e qëka jenë të bo, te kënë të bo, me qka po merën këtu, veç që mas push, veç që mas armatimit, i zbulu e qëka jenë të bo. Ja se si organizatorët e rezistencës në Llap në krye me Zahir Pajazitin u lidhen me ata të Drenicës e të Rrafshit të Dugagjinit dhe me shtabin qendror të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Shaban Muja mbante lidhje me anën e Llapit nëpërmjet Pajazit Jasharit. Dhe nga dhënët që sollin nga ana e Llapit, ne me Xhavit Halitin dhe Ali Ahmetin ullëm dhe bëm një analizë, dhe në bazës të analizës edhem në përfundim dhe morëm vendim që ana e Llapit është koha që të lidhet me shtabin qendror, dhe si person në anën e Llapit i besuar dhe me kompetencë ishte Zahir Pajaziti. Kontaktin me Zahir Pajazitin, i njohur me pseudonimin Ismeti, e kemi marrë për mes Azemsyles, i cili në atë kohë ishte i koordinante veprimet dhe e njerëzve nga zonat e ndryshme me shtabin e përgjithshëm të OÇK-së. Me Zahir Pajazitin jam takuar për të parë në vitin 1995, në dhjetor të varrezat e qytetit në Prishtinë. Ky takim ka ardhur si rezultat i aksioneve të ushtrisë qelimtare të Kosovës në teren, i njësitëve guerrile të cilët vepronin në Kosovë dhe angazhimi i tyre për unifikim në një trup të vetme në ushtrinë qelimtare të Kosovës. Dhe ky takim ka arritur me angazhimin tim të Xhavit Halitit dhe ai me njerëz të tjerë të cilët kanë vepruar, dhe njësiti i Llapit është inkuadruar në ushtrinë qelimtare të Kosovës. Fillimisht unë Zahirin Pajazitin, pas të saj natë kur jemi njohur, unë kam njohur si përfaqësuesi njësiti guril të Llapit, dhe si përfaqësuesi njësiti guril të Llapit ajo është angazhuar dhe inkuadruar në shtabin operativ të ushtrisë qelimtare, dhe njërejt ka marrë përgjësit, angazhimet, detyrat, obligimet për cilat punon të organizon të shtabi operativ të ushtrisë qelimtare të Kosovës në Prishtinë dhe për teritorin e Kosovës. Personaliteti i Zahir Pajazitit mund të shkëlqej si një ndër figurat më të rëndësishme të ushtrisë qelimtare të Kosovës, i cili ishte një njeri i shkathët,
njëri i aksionit dhe veprimeve, njëri që nuk pyeste fare për rrezikun, por gjithmonë ishte një ndër ata që rrezikut i dilte në ballë dhe gjithmonë detyra që merrte nga shtabi i përgjithshëm i realizonte me pikmëri dhe me sukses të plot. Njësitë të ushtrisë lindore të Kosovës të drejtuar nga shtabi operativ, sepse shtabi qendror ka qenë i paditur. Unë kam qenë pjestare dhe i shtabit qëndror, bashkë me Zëmcylën, Gjavitalitën dhe Gjiladin Gashin, nërsa shtabi operativ ka qenë në Prishtin, dhe ky shtab operativ ka përgadit, unë them, gjithë aksionet ushtarake të ushtrisë qëlimtare të Kosovës në Kosovë, nga fillimi, nga qeshori vitit 1994, dhe në vitin 1997, sa kam qenë unë. Dhe nga gjitha këto aksione, edhe njësitit të lapit, kanë marë përgjësi, kanë marë detyra dhe kanë kryrë aksionet, të cilët ju kanë ngërkuar që me përgjësit plot, Zaire Paraziti ka kryrë. Që nga fillimi vitit 95, për herë të parë kom pas kontakte me Zahirin, në cilësinë antarë të shtabit përgjëshëm, ku unë dhe Zahiri ishim antarë të shtabit përgjëshëm. Për e vitit 95 e tutje, kemi koordinuar aksionet me zona, ku zona e lapit falë punë Zahirit, ka shkëllqy në gjdo moment, ka pos aksione, ku ka avancu për gjitha zona. Me ardhën e tinën, nga shtabën e përgjithshëm të OGK-s, shënan po ashtu edhe një ngritje të organizimit të ushtrisë qendrore të Kosovës, ku deri më atëherë përveç e zonës operative, që atëm quaj në zona operative e Drenicës dhe e Dugagjinit, zona në zona operative e Lapit u bë në zona e tretë, e cila i bashkangjit këtyre dy zonave të mahershme, dhe po ashtu ne atë koshënuam dhe një rritje dhe një masivizim të këtyre grupeve gorile në gjithë Kosovën. Dhe të bë një përfshirje më e madhe, kur kemi parasysh se zona e Lapit dhe Gollakut dhe po ashtu e Prishtinës ishte një zonë pak sa më specifike, një zonë pak më urbane, sidomos Prishtina, ku duhet bëj një punë ma e mirëfillt, një punë ma e po ashtu e rrezikshme kundër forcave serbe të asaj kohe. E gjithmonë pushka e Zahirit shkrepte krahas me pushkën e Drenicës dhe me pushkën e Dugagjinit. Asnjëherë nuk kishte ndonjë pengesë që mund të ndalte Zahirin për realizimin e aksioneve të parapara ose të planifikuar në shtabin e përgjithshëm. Dhe kështu që u ndalën këto tri zona mishërisht me njëra tjetrën dhe bën hapin e parë ose bën të merrën e parë kundër forcave serbe. Ai kryen të detyrat e tij edhe nëpër Prishtinë, në mes të Prishtinës, e pa të atakuar në një shesh të Prishtinës ditën dot publikisht dhe edhe në ato momente kur e pa ta pyet, ai e shfaqi atë vendosmërinë e tij se me pushtuesin e Beogradit, me policinë dhe ushtrinë e tij nuk mund kontaktonin më ndryshe kur pos përmes tytës së pushkës. Bashkëluftëtarët e komandant Zahirit përkujtojnë trimërinë dhe sakrificën e madhe të tij për të ndërmarrë aksionet armatosura kundër forcave policore serbe në Prishtinë, në rajonin e Lapit të Gollakut dhe në rajonet e tjera të Kosovës, sidomos në vitin 1995 e 1996. Njëri prej kreatorëve, organizatorëve, por edhe realizatorëve kryesor të këtyre aksioneve pa diskutim ishte komandanti Zahir Pajaziti. Komandanti kishte marrë vendim dhe dhënë urdhër që në zonën e Lapit të kryeshin aksione të sinkronizuara në një jetën kohë në për stacionet të policisë. Njashtu, në këtë aksion të përgjithshëm do të përfshiheshin edhe dy aksione që do të kryeshin në Prishtinë, ndaj stacioneve të policisë në lagjen e Muaxherëve dhe në kodrën e trimave. Me 2 gusht vitit 1996, në ora 21:30, u morë vendim që të sulmohet stacionet e policisë, këtu në Besion, ku shive edhe gjumë, që sulmuam këtë stacionin. Domthon Zahiri ka qenë në atë pjesën aty me automatik, ku qonën atje pak më afër, domthon e kom hedh bombën, ai
mbuloj me zjarr në mund deri sa tërhuë qane nga rreziku. Gjatë sëmbin mbi stacionin e policisë në mund me Zahirin, janë djeg të automjetet të policisë një pjesë e depës. Si mas ordërët të komandantit Zer Pajaziti, kemi marë ordërën për me sëlmu stacionin e policisë të në Kërpëme, thonë Veseli Rama. Kemi ardhë e kemi vëzhguë terenin këtë dhe kemi ardhë në ora 21:30 minuta ku edhe kena kryje aksionin dhe më në njërë të sukseshme. Ndër aksionet e shumë tha që organizuën atë ko në LAP edhe në vise tjera të Kosovës, një ndërta edhe ishte edhe sulmi mbi stacionit e policisë në Luzhan, ku detyrë nga komandant Zahiri Murë më atë ko që bashkë me remin vim dhe të bojmë sulmin. Sulmin e kemi bo për i këti vendet, këtë që është e pëmurit, është hedhë bombe të stacioni dhe tjetëri e këna mbulua me zjarë deri sa është erhijek. Zahiri pas dhe aksioni e përjetante me shpirt, atë, dhe ishte një person mjafti gjendshëm edhe në kryin aksionë vetë që ka qenë me atë njësitët gorile që ka posë në zonën në Lopit. Të Zahiri këmë po dhe ga dishmërin për sakrificë, ga dishmërin për të përbollëm në gjitha vështërësit, ga dishmëria atyra e ti dhe neve shumë herë ndoshta në ka dhonë dhe guzim, sepse ka posë një pomje, një guzim, një ftyrë, një qëndrim vërëror që të lënë të përshtypen i njerëzit të gatshëm në çdo moment për të sakrifikuar. Vaj me aqë përgjithësi i merte vendimet dhe i zbaton të ato, pa marë për asysh vështërësit që mund të dilëshin në teren. Ne kemi bërë një luft shumë të fuqishme, dhe lufta janë pikërisht ka qenë si të Zahiri, të Regjepi, të Gjiladini, të Lahiu, e të gjithë të shokët të shtabit operativ, po dhe në shtabin qëndror. Për shkak të rëthanave tashmë të njohura të veprimit ilegal dhe rrezikut për të rënë duart e policisë sërbe, mjerisht ka pak xhirime e fotografi për të dëshmuar veprimtarinë dhjetare të Zahir Pajazitit, të Edmond Hoxhës e të Hakif Zeynullaut. Rustem Mustafa Remi, i cili një periudhë bashkëveproi drejt për drejt me komandant Zahir Pajazitin, përkujton. Emri Zahirit për neve ka është një emër që e lidhë të veprimtarinë tonë pe që jemi njohur me Zahirin. Zahirin atë kohë ka folë për ndërtimin e besimit mes masave, për butësin që duhet të përdorë ndaj shokëve dhe ndaj njerëzve kur të aktivizohen luft, edhe unë veç kam qenë instruktuar, më mësuam prej Zahirit që si të punoj. Në atë kohë kur s'ka mujtë me mendua që mund ndodhen në aksionin në barë Kosovën, Zahiri ka ditë me organizua. Ka ditë me organizua një sitën në Gjakovë, ka ditë me organizua dhjidhjen Ferizaj, në Gjelan,
që fillon me bo celulin e ti, me drenic, edhe ka dit me operun. Tonë Kosovën për një dit me organizu aksion me urën e Zahirit. Ka dit me përdorë teatrin, komptarën atë kohën edhe. Urën në masat dhënshme të sërbisa dhe me që komunikota prej aty me tregu dhe për egzistimin e ushtrisë shqiptare të Kosovës edhe me dëmtuar mikun. Po, Zahir Bajaziti dhe shumë shokët e tjerë të cilët dhanë atë matë shtrajtën në këtë botë që ja ka dhuru Perëndia ishte jeta. Dhe çdo herë që flitet për njerëz të luftës siç ishte Zahir Bajaziti, atëherë flitet edhe për UÇK-n. Dhe çdo herë që flitet për UÇK-n, flitet edhe për kthesën e madhe të popullit shqiptar, sepse ishte lufta e UÇK-s dhe sakrifica e popullit të cilët e ndryshuan historinë e popullit shqiptar atë ballkanike dhe atë botërore. Prandaj çdo njeri që dha jetën për luftën e këtij populli, ai njeri është në pjedestalin më të lartë e një ndër ta. Dhe si ndër makryzorët ishte edhe Zahir Bajaziti. Në periudhën cilën kemi bashkë vepruar me Zahir Bajazitin, mund të them se Zahir Bajaziti ka qenë ndër luftëtarët më të shquar të ushtrisë lirimtare të Kosovës, ka qenë luftëtar i vendosur, ka qenë i urtë, trim, ka pasur një vizionaritet politik dhe gjithmonë ka qenë i përcaktuar dhe i bindur se pa rezistencë të armatosur Serbia nuk do të largohet nga Kosova, kështu që ne si bashkëluftëtarët e tij kemi pasur fatin që e kemi njohur këtë luftëtar me virtytet më të larta prej një luftëtari të lirisë, dhe Zahiri ka qenë dhe do të mbetet shembulli më i mirë se si duhet punuar për atë dhëun, se si duhet të sakrifikuar dhe vetveten për atë dhëun. Ka fundi i vitit 96, takohem edhe fizikisht me koordinusin, drejtusin e anës e Lapit, Zahir Bajazitin, të ky personalitet pash që kishte një vizion qartë politik dhe ushtarak, që ishte një djalë dhe burë i guzimshëm, i vendosur, që ishte një djalë i sakrificës dhe i vetmuhimit. Komandantin legendar Zahir Bajaziti e kam njohur përmes vllaut tim Luanit. Luani ka qenë një trim i madh, edhe ai për herë të parë pe gjithë kolegëve me cilët ka punu, ka thonë se Zahiri është shumë trim. Më kujtohet njëherë kur ka tregu për takimet në Prishtinë, ka thonë se Zahiri vjen midis Prishtinë i armatosur edhe me automatikun e vet. Një kontakt e kam pas me Zahirin në Shqipëri dhe aty e kam taku të tillë çfarë ma kish përshkru Luani. Më takoi edhe një nder i madh që gjatë luftës barta edhe armën e tij, të cilën me kujdes ja kam kthye aty në që u ka taku. Babai komandant Zahirit përkujton ditët kur te shtëpia e tij policia serbe kishte shkuar për të kërkuar armë. Hypen kerull shumë pjetë poshtë, unë po shdish në atë një vetën në falugin e Livallit, kur fiu dikush për masë. Thëmë, a dhe vjesu në të ta, thëmë, ku kësë ju në ta se një vakirë në hezë, këjë në këgja largë pjeshe në njëri po vjenë me një farë bardë në dërë. Kur erë të hejsi nga të pjenë Zahiri, u isha unës në një hije. Erdo unë gjedhaja të tukune. Sa qka të thanë, sa shorë me polipin pushk, edhe njësra më kanë më thanë më shku në stacion në ura që kaqë, më lem rumë, me gjithë u, me të kathët. Sa po, sa se i njëva. Ku i njëve ti? Sa në rëjtë ju shta jëmë konë. Qka? Besën zëtën, bëllu tuta për milizve, që atërë më shumë konkret. Ati, ma mërë kemerja më qënë konë. E, një automatik ish posë, në dorë që ato, ati që thash bardhë. E që aty e dita që është të mënu diqka me po.
Tha shi që Zotit tha që nuk tron. Tha shpo me mbaro që apate me bu. Vëllohi tha pa i vrosi kisha lëshua. E të vëni, të një tha letë kollet dy eja. Edhe familja Hoxha në Junik të Deçanit ishte ndër bazat ilegale të Zahirit, Hakifit, Edmond Hoxhës dhe bashkëluftëtarëve të tjerë në këtë anë. Prindrit e Edmondit përkujtojnë ditët e veprimit dhe qëndrimit ilegal në Junik. Qëto ka nëjtë Zahiri, e Hakifi, e Edi. Atëherë konë duket pranvera konë, pranvera konë stilti konë konë. Pani, që e kemi punë për mësime, tha, vëlloj, për mësime, këjtë ne ka dalë qefi mësimi. Si më ka kemë qefi mësu eqë. Asa koha me mësu. Veqa koha me liftu, tha, me koha me liftu. A me liftu më shka, Hakifi. Pa, këtë është ardhë. Balë, së që nërvat, jam e dek, ja dek e aliri. Një kohë, Zahiri me bashkëluftëtarët e ti ka qëndruar e vepruar ilegalisht edhe në rrugën Galabin Besian, ndërsa në Prishtinë në tophane numër 62A e në lagjen e spitalit, të cilat ishin ndër bazat kryesore të ushtrisë çlirimtare të Kosovës në këtë tredh. Zahirin i minë oftur qyrë dikun vitet 90-a, mirë po vitin 1995, Hakifi është arë derit e unë edhe ka kërkuet që velëshu është pintime për me banuë Zahir Pajaziti me shokët e vetë në këtë shpi, me punua dhe me vepruet njëjtën kohë për punë cilat i kanë bërë ata. Unë e kam ditë që ata njerëz po punojnë për drejtim të ushtrisë lirimtare të Kosovës, dhe pa u hament, ja u këmë që është pëjnë për me mujtë ata mi kryu punë të veta në këte shtëpi këtu që është shtëpinë e vogël. Deri kur kanë vepru? Ata kanë nejtë në këtë shtëpi deri në fund të vitit 1996, mirë po mëna kohë Zahiri ka pasë edhe një shtëpi tjetër në qytet. Këtu pra ka qenë një ndërbazat e ushtrisë lirimtare të Kosovës që kemi pasur në Prishtinë dhe në një ndërbazat që ka vepruar edhe Zahir Pajaziti, nga cila bazë janë nisur shumë aksione këtu që janë kryer në Prishtinë dhe rrethin e saj. Kam pasur rastin që në dhjetor të vitit 1996 jemi për herë të fundit këtu në këtë bazë bashkë me Zahirin për afër 24 orë. Do thot pas një takimi të shtabit përgjithshëm që kishëm të rallës në atë kohë, unë pata rastin që ta vizitoj këtë bazë të Zahirit, të bazë të OÇK-s, kuptohet. Dhe ajo që ka mu këtu më ra në sytë, më bëri përshtypje për përvojën e më të thjeshme të OÇK-s, ishte një përgatitje në nivel shumë i lartë i përgatitjes në rast befasi ose në rast të sulmit të forcave serbe në vinë këtë bazë. Kam parë që në dhomën ku ishte përgatitur dhe ku rrinte dhe vepronte Zahiri, ishin në çdo kant të dhomës, në çdo pjesë të dhomës nga një armë dhe nga një gas mask. Thank you.
Adrian Krasniqi në një letër dërguar të vllajit Ilirit, postira shkruan se me 19 janar 97 bashkë me Zahir Pajazitin jemi kthyer nga Shqipëria në Kosovë në përbjeshkë të nemura. Ai ka qenë trim mbi trima, shkruan të Adrian. Me datën 19 janar, më kujtohet se sot ka qenë ditë e diel, e lam i fjalë që gjatë rrugës kur delin nga shtëpia ime në orën 1 i vumë edhe orat bashkëkarisë në sinkronizim me njëra tjetën. Më dollën me fjallë për para, një djallë trup gjatë, shpatull gjanë, me elegant, tamam si një trup atleti, Qerim Kilmendi edhe Adriani. Dhe me shpesit ma dhe hala pa e nalu me maqinën duke esë me ma shpar, i mora të tre i për maqinë. Edhe unë njësëm drejtën kufi. Rrugës me fjallë, kur bisedonim, mu ma prezentuar me emrin Ismet. Edhe kemi vazhdu nga ora 1 e ditës me fjallë deri në orën 10:30 natës që e kam quë në lukë të zi me fjallë afër qafës dhive, a majës dhive në Malsin Gjakovës. Që ishte pika ma afër të kushkonte me fjallë gjipi afër kufirit. Aty kam lanë të tre me fjallë dhe jam këthy me fjallë rrethorës 11 natës. Dhe ky Ismeti më fjal, kishte qenë Zahir Pajaziti. Nait Hasani arrestohet në mënyrë misterioze nga sigurimi sekret sërb më 28 janar të vitit 1997 në Prishtinë. Unë kur jam arrestuar kam qenë me Gjiladin Gashin dhe Fatmirën, Tani Gruën. Kështu që ata kanë qenë njoftuar të se cili për arrestimin timin, por për thonë cilat kanë ndodhë nuk dimë të tje. Motra Edmondit Lumnia pasi në tregon një letër të Edmondit ku shkruan se me 31 janar 97 në orën 17 duhet të jetë në vushtri te udha e Sfaraqakut, kujton me dhëmbje krenari 30 janarin e vitit 97 ku në banesën e saj në Prishtinë u takua për herë të fundit me vëllain e vet. Atë natë ishte te une, me një herë që erdhë me tregoj që nesër, dhe më thanë të premten, aja di që o vra, tha nuk vi, po vi të shtunden. Atë natë kom bisedu gjatë me ta, kam dhejtë edhe ma shumë se herave tjera, edhe tanë kohen ka qenë i shqetsuëm për shoket që ishin Burgos. Disa herë pyta edhe pse je ka qenë mërzitu, në talume janë Burgos disa shokë, situata është e randë. Pasaj ka dalë të dera dhe më ka thonë lume, tha, jeta të robruarit është luftë, e ne faktikisht jemi në luftë. Duhet me qenë të përgaditën që nesër shkojnë në vështri edhe mi ka rekret, me shok, dhe dhe do t'ja ndigjosh krismen. Pas arrestimeve të shumta që ishin bërë në popull, ishin krijuar rrethonat që forma e veprimet të ushtrisë shëndetore të Kosovës të ndryshante, kështu që me 30 janar 1997, une, Sokol Bashota dhe Gjiladin Gashi Plaku jemi takuar në shtëpin e Plakut në Komaran dhe kemi vendosur që të mbajmë një mbledhje të hënën me tre shkurt 1997 në Malishev ku do të diskutonim se si do të vepronim tani e të tje. Në fund kemi vendosur që une përmes telefonit ta njoftoj Zahirin për të dalë në Malishev kurse Sokol Bashota është obliguar ta njoftoj Recep Selimin dhe Lahi Ibrahimin. Të nesëmen do të thotë me 31 janar në mëngjes rreth orës 9 e kam thirrur Zahirin në telefon dhe ja kam interpretuar këtë vendim që kishëm marrur ne. Zahiri kishte pasur një obligim dhe më tha në telefon se nuk e di a mund dal të hënën, por në qoftë se ka mundësi unë të dal në Prishtinë dhe të takoheshim. Unë pranova dhe vendosëm që të takoheshim në ora 16 në stacionin autobusa këtu në Prishtinë dhe në ora 16:00 këtu kemi qenë të dytë për një herë kemi arritur dhe kemi zhvilluar po atë bisedë që kishim biseduar në telefon, po atëherë kuptohet kishim biseduar me shifra, kurse tani bisedonim pa shifra.
dhe Zahiri më tha se ende nuk kam mundur të kryj disa obligime, por e lam që përsëri të takoheshim të nesërmen dhe të vendasnim se a do të mund të dalim të gjithë në Malisheu. Pasi që u morë vesh se nesër duhet të takoheshim, Zahiri u nes në drejtim të Urës, kurse unë përmes stacionit autobusa kam dalë në rrugën kryesore në drejtim të spitalit. Dhe posa kam dalë në rrugën kryesore, jam arrestuar nga inspektorët e sigurimit shtetëror. Shërbimi sekret sërb i bie në gjurmë veprimtarisë e Zahir Pajazitit dhe bën çmos për ta zënë gjallë, sepse ai ishte i pakapshëm. Mirë po, pas pritës organizuar nga forcat e mëdha policore sërbe, Zahir Pajaziti bashkë me Hakif Zeynullahun nga Gurashi i Besianës dhe Edmond Hoxhën nga Juniku i Deçanit bien heroikisht në afërsi të pestovës së vushtrisë më 31 janar 1997. Kjo ishte vetura e ushtrisë qirimtare të Kosovës me të cilën udhëtonin ata dhe e cila sot ruan kujtimin për gjurmët e terrorit të regjimit Miloševićit dhe të rënjes heroike të tyre. Me 31 janar, në ditë e premte, në 12:15 natës, ashtarë vjerë qikës Kandri Haziri, me gjithë gjallë vogël mentorin, në kanë le emruë, sa kuj kje gjendë, sa gjendë t'i kom dy qëtënjë së gjithë. Sa qaj që se din, sa është i vëram, sa në morgu një përshinë, sa veqë i tre gjendë vëram. Po, u majtëm se me këto edhe shumë pa ka shumë përgatitën, se ata ne adishëm të gjithë se me qka po merën, që po merën, edhe u majtëm. Bashkëluftëtarët e Zahirit e kishin përjetuar shumë rënd rënjën e tij. Për vrasjen e Zahirit kuptova pas dy ditësh në lokal të sigurimit shtetëror, ku një inspektor serb më tregoi një gazetë serbe me fotografinë e Zahirit dhe më tha se tani ky është i vrar, ku për mua ishte një lajm shumë i hidhur dhe shumë i rënd, sepse Zahiri ishte një nga shtyllat kryesore të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Unë jam informuar në pjesën e dytë të hetimeve të cilën që shtash më kanë ofruar fotografit. Sakrifica jonë u pa, edhe në rrasin në rëndës e Zahirit, dëshmoj të partë, ushtri shlimtore të Kosovës. Bishë të ne kanë vrani një njëri që këtë Kosova është zërë me pas qasishne. Edhe nështë të tha një herë, 100 vjetë lënë një qasi burri. Rëndja e Zahirit, e Akifit dhe Edmondit, ishte një ndër humbjet më të mëdha të ushtri shlimtore të Kosovës. Ja që ma tepër, në atë kohë ku prite masovizimi i ushtrisë lindarë Kosovës, në atë kohë kur vetën dita ditës formoheshin grupët e reja dhe përgatiteshin për një luftë të përgjithshme. Por edhe si strateg dhe njëri i madh i UÇK-s, ai me rënjen e tina e shënoi humbjen, deri atëherë humbjen më të madhe në radhë ushtrisë lindarë Kosovës. Rënja e Zahir Pajazitit është një ndër rënjet më të mëdha që ka pësuar ushtria shqiptare e Kosovës në organizimet e para dhe në urat e para të luftës së UÇK-s. Rënja e tij ishte humbje jo për shtabin qendror të UÇK-s, po edhe për anën e Llapit, edhe për tërë Kosovën. Po rënja e Zahirit, Edmondit dhe Akifit ka qenë dhe rënjet e para të ish-luftëtarëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe ishte një goditje e rëndë që ndikoj edhe në organizimin e përgjithshëm të ushtrisë lirimtare të Kosovës, por kjo rënje ishte edhe një bashkim i fuqishëm për gjithë luftëtarët e tjerë të UÇK-s dhe shtabi përgjithshëm arriti që shumë shpejt të riorganizoj strukturat e veta, të kaloj në veprime operative sulmuese dhe gradualisht edhe të para përgatis të rrinin për kryngritjet e përgjithshme. Zëri Zahirit zurit të jehoj në për të gjitha anët e Kosovës, në përmes krizmes e armes, në përmes beve më të mirë të Shqipës në mbrojtë të adhërët. Me ramin e Zahirin, konsolidimi jo në banohet, jo veç të më zonë në operativë të lavë, po në gjithë Kosovën. Jo, me siguri në kujtohet gjithë dhe që 6 muaj dikon
ushtria shtetërore e Kosovës nuk mund konsolidohet, edhe pse ka aty këtu ndonjë aksion, por në nivel të përgjithshëm nuk mund të organizohemi. Flet për pozicionin e tij, domethënë se kur e humbëm Zahirin, humbi ushtria shtetërore e Kosovës. Na si pasardhës Zahirit kemi marrë takime me shokët gjithë sa jemi këtu, edhe jemi marrë veshje me çdo kusht, edhe pa marrë parasysh rreziqet, pa marrë parasysh mungesën e Zahirit e Hakifit si zëvendës ti për zonën tënë, duhet me çdo çmim ta vazhdojmë rrugën. Edhe kemi ndonë detyrën, pjesën që është dashtë me shokët me dalë në Shqipëri i kanë dalë. Në atë kohë, konsolidori më i mirë dhe aktivisti më i fort për aktivitet shuat Ilir Konoshesi, që bjen masi, edhe ai organizon tën logjistikën nga Shqipëria këtu, por edhe në aksion mbrenda në Kosovë. Emri e vepra e Zahir Pajazitit ishin burim frymëzimi, motiv i madh për gjithë heprorët dhe ushtarët e Llapit dhe të zonave të tjera të ushtrisë shirimtare të Kosovës, udhërrëfim për luftë edhe më të vendosur kundër regjimit okupues të Beogradit deri në çlirimin definitiv të Kosovës. Familjen e komandant Zahir Pajazitit, të Edmond Hoxhës dhe Takif Zeinullahut nuk i harrojnë kurse si bashkëluftetarët e tyre nga Kosova dhe viset e tjera etnike shqiptare. Vizitojnë pe arshimit ma ta shokët e vetë Qeku Ramushi Ali Ahmeti i Kërqovës Dile bash se di së natë ken këta jashart ke djali i Rifatit Murati Lulzimi i Ademit edhe këja i Sami Lushtaku këja i Kodraliu. Unë i falenderoj bashkëluftarët e tina mas hurt i komandantin në Remin edhe tjetë shok të ino që vini na vizituin edhe s'na harrojnë heq edhe ja u di për njerë të madhe kërë ka pasë kësi shukë shë gjallje unë më bëgurna se në shtakesja që pa thëmë kështu edhe nuk e harrujnë shukët unë më bëgurna që i këm pasë gjallë po më bëgurna edhe me krejt ata dëshmur edhe ata liftar që i kanë liftuë. Edhe Uniku krenohet për Edmond Hoxhën dhe dëshmorët e tjerë që dhanë jetën për lirinë e Kosovës.
Në qendër të tij është ngritur edhe ky lapidar modest për të përkujtuar veprën madhore të tyre. Shëqyrë se është ku me ta djemët mirë, me ta shokët mirë, edhe mu kanë dhejmë tonë, edhe këta si janë shku për mrapan, edhe ata për paran, po asë për kësh kush shka me bo, duhet me bo gajret, mësë janë shku me lërë, për qëtë popull, për qëtë tokë. Shumë, shumë krenorim, edhe të gjithë më dhejmën, ata si, kanë iftu me shka balë për balë, sukur t'ja olja më dhejmën. Unë këtë ditë nuk këmë besua asherë që dhe të apriti, por me thonë në fjallët e mija për djallin tim dhe për Zahirin, por që koha e ponit vetën, shokët e tyne, kofshin faqe barë dhe vazhdojnë rrugën e tyne dhe erdhën të jetu një liri, po e thomë një liri, por kjo liri sështë e plët, po jemi të kënaqën, pse kemi shprehin, po flasim shlirë, po shprehim shlirë, po jetëm ka për domë, ju e djenë në atë gjithë e gjimë qëfar katastrofe kemi qenë ato dhe gjithë, që zgudeshëm me dalë asë në derë, prej tash, unë jemi këzumë, jemi kënaqën. Zahir Pajaziti, Hakif Zeynullahu dhe Edmond Hoxha, me angazhimin, strategjin dhe sakrificën e tyre, arritën që të hyjë në historinë tonë më të re, në periudhën më të ndritshme të saj. Gjaku i tyre u bë kur themeli Kosovës së re pa polici e ushtrisë serbe. Bashkëluftëtarët e tyre tani veprojnë në kuadër të institucionit të parë të njohur ndërkombëtarisht, trupave të mbrojtjes së Kosovës, për çka kishin punuar e ndëruar ata shumë dhe dëshmorë të tjerë të lirisë. Kjo është vetëm njëra ndër kazermat e shumta të trupave të mbrojtjes së Kosovës, e cila mban emrin e komandant Zahir Pajazitit, e ku veprojnë ushtarët dhe oficerët e brigadës 353 dhe të batalionit gardistë të zonës së 5. Me njerë pas luftës me nismen e bashkëluftëtarëve të Zahirit, Edmondit e Takifit, në vendin e rënjes heroike të tyre në Pestov, u ngrit edhe ky lapidar i cili me krenari kujton ditët e rezistencës në rrugën e lirisë. Në qendër të Prishtinës, pikrisht aty ku gjatë periudhës së ilegalitetit, komandant Zahir Pajaziti takoi me bashkëluftëtarët e tij nga Drenica e Dugagjini, është ngritur shtatorja e tij, e cila është zbuluar përndër të festës kombëtare 28 nëntorit. Në këtë mënyrë, ata dhe mbar populli ynë përkujton dhe nderon veprën e tyre madhore për lirinë e Kosovës. Jo shtatore Zahir Pajaziti sot këtu, do të e bëni si thash të pavdekshëm dhe të përjeshëm Zahir Pajaziti ashtu që si ka qenë, dhe do të detyroj çdo kalimtar të rasës dhe ndalit këtu pari të për ullit me respekt para veprës Zahir Pajaziti dhe të kujtoj se qëfar bive dhe bijave pat këj popull, se sa është rejt që kja liri, se sa sakrifica u deshen që të gëzojmë sot kja liri, dhe atë kur mos të harojmë. Kjo shtatore dhe shumë e shumë shtatore që mungojnë ende, edhe në Prishtinë dhe në Kosovë, janë burim frymëzimi, edhe për neve, por dhe që brezat që do di. Lavdi veprës së madhe të Zahir Pajazitit dhe gjithë dëshmorëve të kombit.